Familia Mercy, të cilët ishin gati të jepnin lamtëmyrën e fundit, mbetën të shtangur dhe pa fjalë. Billy, si mund të jesh këtu? E pyeti Jennifer teksa mbante nga afër djalin e saj. Billy u përgjigj, duke u shfaqur paq i hutuar si gjithë të tjerët. Nuk e di, mami, tha ai. Jennifer dhe bashkëshorti i saj morën vendimin për të zbuluar të vërtetën rreth rrethanave të kthimit të jashtëzakonshëm të djalit të tyre. Ndërsa familja Mercy përpiqet të kuptonte se çfarë po ndodhte, ajo filloi të hetonte se çfarë ndodhi djalit të saj. Thirri policinë dhe foli me të gjithë ata që mund të dinin se çfarë po ndodhte me djalin e saj. Çfarë kishte ndodhur me të vërtetë me Billin? Si ishte ende gjallë? Billy ishte një fëmijë i vogël me një dashuri infektive për jetën dhe një buzëqeshje të ndritshme. Ai ishte vetëm 4 vjeç kur prindërit e tij u njoftuan se ai ishte i sëmurë përfundimisht dhe i kishin mbetur vetëm pak muaj jetë. Billy dhe familja e tij u shkatruan nga lajmi, por ata ishin të vendosur të shijonin kohën e mbetur së bashku. Prindërit e Billit morën vendimin për ta llastuar atë sa më shumë që të ishte e mundur. Ata e çuan atë në udhëtime në vende të largëta, duke e çuar në të gjitha vendet që gjithmonë kishte ndëruar të shihte, në një përpjekje për të kompenzuar kohën që nuk do të kalonte kurrë me të. Ata gjithashtu i morën të gjitha lodrat dhe dhurata që ai mund të dëshironte. Shëndeti i Billit filloi të përkeqësohej gjatë disa muajve dhe prindërit e tij e kuptuan se koha e tyre së bashku po mbaronte. Pavarësisht trishtimit të tyre, ata gjithashtu vlerësuan kohën që kishin ndarë me fëmijët e tyre, pasi e dinin se do t'i gëzonin këto momente për pjesën tjetër të jetës së tyre. Më në fund erdhi dita që askush nuk donte të vi. Vetëm 6 ditë pas ditë lindjes së tij të 5, Billy, djali i ri me buzëqeshje infektive dhe dashurinë për jetën, fillimisht u ndalua në spital, pa lejuar që prindërit të ishin afër, dhe në fund mjekët informuan që ai u nda nga jeta. Ndërsa nëna e Jennifer ishte shkatëruar, ajo ishte e bindur që funerali djalit të saj të ishte sipas standardeve të saj. Jennifer punoi pa u lodhur për të planifikuar lamtumirën e përsosur për djalin e saj. Ajo zgjodhi lulet më të bukura, muzikën më prekse dhe fjalët më të përshtatshme për t'i thënë lamtumir fëmijës së saj të dashur. Ajo donte të sigurohej që funerali i Billit të ishte një festë e jetës së tij dhe gëzimi që ai solli në botë. Erdi dita e varrimit dhe një turme madhe u mblodh për të nderuar. Jennifer qëndroi në pjesën e përparme, me lot në fytyrë teksa i tha lamtumir djalit të saj. Funerali ishte i bukur dhe emocionues për jetën e Billit, dhe të gjithë u larguan me një ndjenjë paqeje, duke e ditur se ai më në fund ishte në parajsë. Por më pas, ndodhi diçka që askush nuk mund ta kishte menduar. Pikërisht kur Jennifer ishte gati të vendoste një trëndafil të fundit në arkivolin e djalit të saj, Billy u shfaq papritur. Të gjithë në kishë gulçuan të tronditur dhe Jennifer nxitoi drejt djalit të saj e tronditur, por edhe gëzuar pa maskur pasi ishte gjallë. Si është e mundur, Billy ishte gjallë. Lajmi për këto paraqitje të papritur u përhap me zjarr dhe të gjithë ishin në mosbesim. Si është e mundur kjo? Askush nuk mund të shpjegonte ngjarjen e mrekullueshme që kishte ndodhur. Jennifer dhe bashkëshorti i saj u tronditën kur djali i tyre Bill u shfaq papritur gjatë funeralit të tij. Të gjithë në funeral ishin të shtangur, duke si një mrekulli, por ata shpejt zbuluan si ishte një zbulim tronditës si një komploti të keq. Jennifer dhe John ishin shumë të gëzuar që djalin e tyre e kishin rikthyer në krah, por ata ishin gjithashtu të mbushur me pyetje se si ai kishte shpëtuar. Ata e kuptuan se ai ishte mbyllur në një shtëpi për 3 ditë dhe ata ishin të shpëruar të dinin se çfarë i kishte ndodhur gjatë asaj kohe. Ai filloi t'i tregonte atyre historinë e tij të pabesueshme. Ai tha se i kishin mbyllur në një dhomë të vogël pa dritare dhe i kishin dhënë shumë pak ushqim ose ujë. Pavarësisht këtyre kushteve, ai nuk pranoi të hiqte dorë nga shpresa. Në vend të kësaj, ai përdori shkatësinë dhe vendosmërinë e tij për të gjetur një rrugë dalje. Ai punoi pa u lodhur duke kërkuar në dhomë për çdo gjë që mund të përdorte për të shpëtuar. Më në fund, pas 3 ditësh të gjata, ai arriti të gjejë një dorasë në dysheme. Me ndihmën e forcës dhe dinakrisë së tij, ai hapi dorasën dhe u zvarrit nga vrima e vogël. Më pas ai mori rrugën për në vendlindjen e tij, duke mbritur pikërisht në kohë për funeralin e tij. Pavarësisht rrethanave, Jennifer dhe John ishin të mbushur me krenari dhe habi, teksa dëgjonin historinë e pabesueshme të djalit të tyre. Ata vështirë se mund të besonin se ai kishte arritur të shpëtonte nga rrethana të tilla të rënda dhe të kthehej në shtëpi në këmp i vetë. Ata ishin mirënjohës që e kishin rikthyer në jetën e tyre, por gjithsesi duhet të siguroheshin që personat përgjegjës për zhdukjen e tij të silleshin para drejtësisë. Ata duhet të zbulojnë sa më shpejt që kush e mërëmbeu atë. Teksa shikonin djalin e tyre, ata u mbushën me një ndjenjë nderimi dhe mirënjohje.
Ata e dini se ishtin me faqe e kishin rikthyer në jetën e tyre dhe ishin të vendosur të shfrytëzonin sa më shumë çdo moment që kishin së bashku. Por ata ende duhet të bënin një gjë tjetër. Jennifer dhe John kishin pasur vërtet përvoja të këqija me policinë. Johnny babai kishte një të kaluar kriminale për të cilën preferoi të mos fliste, por ata e dinin se duhet të informonin policinë për situatën. Në fund të fundit ishte djali i tyre. E kaluara e Johnnit e përfshinte një sekret të errët dhe të tmeshshëm që ai e mbajti të fshehur nga bota. Pas vuajtjes së kohës në burg për vjedhje të shumta, ai e dinte se kur nuk do të shpëtonte plotësisht gjykimit dhe stigmës që erdhi me historinë e tij kriminale. John u përpoq të filloj përsëri dhe të linte të kaluarën e tij pas, por nuk ishte kurrë që lehtë. Gjetja e punës ishte një luftë e vazhdueshme, punëdhënësit e tij nxituan ta pushonin nga puna pasi zbuluan të kaluarën e tij. Ishte e vështirë, por John gulmoi dhe vazhdoi të përpiqej të bënte një jetë ndershme. Vetëm kur John takoi Jenniferin, ai ndjeu se mund të fillonte vërtet nga e para. Ajo nuk e gjykoi atë për të kaluarën e tij dhe ishte mbështetëse e përpjekjeve të tij për të ecur përpara. Ata u dashuruan shpejt dhe vendosën të krijonin një familje. Billy lindi më pak se një vit pasi u takuan. John nuk mund të ishte më mirë njohës për jetën që kishte tani. Ai kishte një partnerë të dashur dhe një djalë të bukur. Ai nuk donte të rrezikojë të humbiste asnjërin prej tyre, ndaj e mbajti të kaluarën të fshehur. Por John zori një mësim të vlefshëm nga kjo përvojë. Por si ndodhi gjithçka? Mjeku e kishte shpallur të vdekur të voglin që kishte qenë shëndoshe mirë, duke marrë penkat të dhe trupin, duke zëvendësuar pas obduksionit me një trup tjetër. Por djali ja doli të ik nga grupi që trafikonin organe dhe u paraqit në funeralin e tij. Gjyqi ndaj mjeku dhe organizatës së tij më në fund nisi pas disa muajsh hetime. Salla e gjyqit ishte mbushur me gazetar, familjar të viktimave dhe shikues kurioztar. Atmosfera në gjykat ishte tensionuar. Mjeku dhe bashkëpunëtorët e tij u akuzuan për rrëmbim dhe trafikim njerëzish dhe provat kundër tyre ishin të shumta. Shumë prej viktimave të tyre dolën për të dëshmuar historitë e tyre ishin zemërthyese. Gjyqi zgjati për disa javë dhe gjatë asaj kohe mediat u përqendruan. Historia e mjeku dhe organizatës së tij ishte lajmi i faqes së parë dhe ishte biseda e qytetit. Të gjithë donin të dinin se si këta njerëz mund të kishin shpëtuar me diçka kaq të neveritshme për kaq gjatë. Ndërsa gjyqi përparonte, u bë qartë se mjeku dhe organizata e tij ishin fajtor për te asnjë dyshimi. Prokuroria paraqiti një mori i provash, duke përfshirë dëshmitë e dëshmitarve, dokumente dhe regjistrimet. Ishte e pamundur të mohoje ajo që kishin bërë. Në fund, gjyqtari lexoi akt gjykimin. Mjeku dhe organizata e tij u shpallën fajtor për të gjitha akuzat dhe u dhanë dënime të konsiderueshme. Mjeku u dënua me burgim të përjetshëm dhe antarëve të organizatës së tij u dënua secili me burgim të gjatë. Billy dhe prindërit e tij ishin shumë të kënaqur me dënimet që gjykatësit kishin dhënë. Ata kishin pritur gjatë kësaj dite dhe ishte një moment mbyllje për ta. Ata e dinin se nuk do të mund të harronin kur atë që u kishte ndodhur, por mund të ngushëlloheshin me faktin se njerëzit përgjegjës do të përgjigjeshin për krimet e tyre. Me individët që qëndronin pas organizatës së kontrabandës së fëmijëve pas hekurave, Billy dhe familja e tij më në fund ishin në gjendje të linin pas vetes ngjarje traumatike, të zhdukjes së tij dhe të përqendroheshin në të ardhmen. Billy u kthye jetës normale, bëri miq të ri dhe shkëlqeu në shkollë. Ai ishte çdo ditë mirënjohës për dashurinë dhe mbështetjen e prindërve të tij. Ai kishte kaluar shumë në jetën e tij të re, por ishte i vendosur të shfrytëzonte sa më shumë shansin e tij të dytë dhe ashtu u bëri. Me kalimin e viteve, Billy u rrit në një djalë të ri të suksesshëm dhe të lumtur. Ai diplomua nga kolegji me nderime dhe gjeti punën e tij të ëndrave. Ai ishte krenar për gjithçka që kishte arritur dhe mirënjohës për mundësinë e dytë që i kishte dhënë jeta. Sa për prindërit e tij, ata nuk mund të ishin më krenar për djalin e tyre. Ata kishin kaluar shumë së bashku, por ishin mirënjohës që kishin njëri tjetrin në shëndet. Ata jetonin jetën e tyre në maksimum, duke shijuar shoqërinë e njëri tjetrit dhe duke ruajtur kujtimet e tyre për udhëtimin që kishin bërë së bashku. Historia e kthimit të Billy dhe ngjarjes pasuese kishte qenë një udhëtim i gjatë dhe i vështirë, por gjithashtu kishte qenë një triumf i shpirtit njerëzor dhe një dëshmie futdashurisë dhe vendosmërisë. E pra miq, kjo është historia që sollëm për ju sot. Ndani me ne mendimet tuaja dhe mos harroni të bëni subscribe kanalin ton. Deri në videon e ardhshme, mirëmbeçi.